po bëhen gati për një ndërhyrje ndaj një grupi të armatosur. Është simulimi parë që bëjnë forca speciale policore dhe ushtarake në rast të ndonjë shpërthimit të situatës së sigurisë. Demonstrimi i forcës së tyre po bëhet në fund të një trajnimi që kanë bërë bazuar në praktikat amerikane. Sipas planit të simulimit, brenda ndërtesës janë 10 të dyshuar të rrezikshëm dhe që të gjithë të armatosur me armë të gjata. Policia përdor teknikat e shpërqendrimit para se të ndërhyjë brenda ndërtesës që e rrethoi. Rreshtrimi i forcave të ndërhyrjes së shpejt, planifikimi i operacionit të neutralizimit të rrezikut, strategjia e ndërhyrjes dhe formacionet e mundshme janë disa nga aspektet e trajnimit që njësitë speciale amerikane u ofruan për trajnim forcave të sigurisë. Demonstrimi i trajnimit të mësuar u bë të hënë në kazemën George Petrov në Shkup. Për të parë nga afër se çfarë po ndodh, u ftuan edhe ministra Gjergjës dhe ambasadori amerikan Jess Bailey. Për të mburë para musafirve, u demonstruan dy aksione policore. Operacioni i dytë ishte simulimi marrjes nën kontroll të një ndërtese qeveritare dhe rrimarrja e shpejtë nën kontroll të asetit shtetëror. Në fund të secilit aksion të simuluar, forcat speciale lëshonin tim sinjalizues, i cili në raport me operacionin policor, shërben edhe për mbulimin e terenit dhe nxjerrjen e të arrestuarve pa u vërejtur eventualisht nga mjedisi. Në rastin e parë, tymi i u kthye edhe musafirve që kishin ardhur për të parë demonstrimin e trajnimit të mësuar. Por kjo nuk i pëngon që të gjithë vëzhguesit, si ata vendore dhe ndërkombëtar, që të japin nota të larta për forcën e dëmtuar nga policia dhe ushtria. Да, вот та сторона приходит.